kemi në një lidhje telefonike gazetarin Fatos Mahmuta, i cili jeton në Bruxelles. Fatos, përshëndes. Përshëndetje. Atëre, si është gjendja në këto momente që flasim pas këtyre shpërthimeve, kemi konfirmim për numrin e viktimave dhe arsyet ndoshta të para për shkakun e shpërthimit dhe si është gjendja në aeroportin e Bruxellit? Atë, në aeroportin e Bruxellit, çdo gjë është e pezulluar. Për momentin, policia belge, forca speciale si dhe ushtria, kanë marrë në kontrol gjithë zonën e aeroportit, kanë evakuar të gjithë personelin e aeroportit, dhe normalisht atje gjendja është kaotike, pasi të dy shpërtimet të ndodhura pak minuta pas orës 8:00, kanë shkatruar disa fasada, kanë shkatruar disa, le themi, fasadat e disa ndërtesave hyrëse në aeroport, pra në pikën e hyrjes së aeroportit. Dhe duhet të sqarojmë që aeroporti i Zaventemit, pra aeroporti i Bruxellit, është aeroporti vetëm i Bruxellit, i zonës së Bruxellit, ndodhet shumë afër politike të NATO-s. Dhe si e tillë ka një vlerë të gjithsesi, ministri i brendshëm belg, nëpërmjet të dhënësit të vet, po konfirmoi që të gjithë vëmendjet do vendoset tek viktimat e këtyre dy shpërtimeve, dhe normalisht për momentin në Bruxelles, në zonën e qytetit flas, pra ku jetoj dhe unë, qyteti i qetë nuk ka asnjë problem, vetëm ka një prani të shtuar të policisë trisë në rrugët e Bruxellit, të cilët në një farmase kontrollojnë situatën. Por të themi, e gjithë vëmendja është vendosur atje në Zaventem, dhe për moment nuk ka një numër të sakt viktimash, pasi sa vinë dhe shtohen viktimat, për faktin se aeroporti Bruxellit është goxha i madh dhe normalisht ka të plagosur dhe të vdekur, ku numri paktën brenda gjysmore, numri është ndryshuar disa herë, qoftë i viktimave, pra atyre të vdekurve. Në fillim u fol për 1, pastaj u fol për 1, pastaj u fol për 7, dhe momentalisht me fjalë ende nuk dihet sa është sakt i të vdekurve. Ndërko, ambulancat dhe zjarfiksit, pra, të cilët po kontrollojnë të gjithë zonën e prekur nga shpërthimet. Ministri i brendshëm, nëpërmjet zëdhënësit të vet, ministri i brendshëm belg, nëpërmjet zëdhënësit të vet, sqaroi që të gjithë trafiku ajror i Belgjikës do zhvendoset nëpër aeroporte të tjera, në të cilët janë marrë turie, dhe aeroporti i Bruxellit do qëndroj i mbyllur për një kohë të pataktuar që të sqarohet situata. Ndërsa, në lidhje me origjinën e shpërtimeve, ministri i nuk e mohoi faktin që ishte shpërtime terroriste, por as nuk pohoi një fakt të tillë. Tha mbetet për të sqaruar në orët në vijim. Ndërkohë, ashtu mediat ndërkombëtare këtu kanë raportuar që ka pasur të shtëna përpara se të ndodhin shpërtime, por kjo është e pa konfirmuar të paktën nga shteti belg. Askush institucionet belge nuk e ka konfirmuar një diçka të tillë. Të theksojmë që atentateve të nëntorit në Paris, ushtria belge ka nisur patrullimin e saj në të gjithë institucionet, qofshin private, qofshin shtetërore, si dhe në për këtë e Bruxellit. Kështu që në aeroport ka pasur padyshim patrulla ushtrie përveç policisë dhe sigurisë së vetë. Ndërko, nga viktimat e sotme të shpërtimit, të dy shpërtimit, dëshmitarët okular kanë sqaruar se kurse të gjithë ishin të veshur me uniforma të aeroportit të Bruxellit. Pra ishin thjesht njerëz të punojnë civil ose punojnë ushtarak të aeroportit, të gjithë. Dhe momenti kur bërë shpërthimi ka qenë piku i të punësuarve, pra piku i lëvizjes të punësuarve, të cilët merrnin turnet e punës. Pra ishte pak minuta pas orës 8 të mëngjesit. Dëshmitarët okular gjithashtu kanë sqaruar që shpërthimi u pan fillimisht në njërën prej fasadave të ndërtesës, e cila u shëm më njëherë nga shpërthimi, ndodhi dhe shpërthimi tjetër. Këto janë momentalisht për këto.
Ndërkohë, Fatos, asnjë të dhënë lidhur me shpërthimin, është bërë një shpërthimi telekomanduar, apo nuk ka ende asnjë informacion për këtë pjesë? Për mënyrën e shpërthimit, vetë ministri i Brendshëm nëpërmjet dhënësit të vetë, sqaroi që nuk kemi informacione të mjaftueshme. Dhe në orët në vazhdim, ndoshta pasi ekspertët tashmë kanë nisur dhe po punojnë në vendngjarje, nuk dihet as lloji i eksplozivit të përdorur dhe as mënyra e shpërthimit. Dihen vetë shpërthimit ku ishin vendosur dhe normalisht janë shfrytëzuar atë, siç e thash pak më parë, vendet ku lëviste piku i njerëzve, pra i të punësorve në aeroport. Pra ka qenë i paramenduar mirë. Ndërkohë, media ndërkombëtare raportuan edhe se do të kishte një deklarat nga qeveria, nga autoritetet belge rreth orës 10. A kemi një konfirmim për lidhur me këtë deklarat që do të mbahet për situatën, për shkakun e shpërthimit, për viktimat? Atëherë, sipas sipas mediave belge dhe sipas ministrisë së brendshme belge, të cilët le të themi janë në lidhje të dushme të herë pas herë me konferenca shtypi, me njoftime shtypi, dhe e kanë konfirmuar një fakt të tillë, por për të dhëna për apo për të përcaktuar sakt mënyrën dhe rrethanat e shpërtimit, atëherë është shumë shpejt, paktën në ministri nuk ka deklaruar që do jetë në orët në vazhdim, por jo nuk e ka pohuar që do jetë së pritet ndoshta këtë pasdite ekspertët të dalin në një konkluzion. Ndërkohë, tjerë raportove pak merët që janë shtuar masat e sigurisë dhe kanë qenë sigurisht të shtuar edhe për shkak se Brukseli ka qenë në gjendje gatishmërie në këto momente, sigurisht që vëmendja është përqendruar e gjitha e ushtrisë dhe forcave speciale sigurisht në terminal, apo jo, janë forcat shumëta që janë shtuar që nga momenti i shpërthimit, pra pas shpërthimit, kontrollin në aeroportin e Brukselit e kanë marrë forcat e ushtrisë dhe forcat speciale të policisë, të cilët kontrollojnë çdo gjë. Normalisht janë evakuar dhe institucionet të tjera të cilat ndodhen rreth aeroportit. Çfarë institucionet të tjera ndodhen rreth aeroportit që kanë nisur evakuimin? Kryesisht institucione private, kryesisht janë institucione private, hotele, si dhe le të themi biznese të mëdha, të cilat kanë të bëjnë me kargot, me parkingjet, me lëvizjen e mallrave. Ndërkohë, tani ka ndodhur një tjetër shpërthim në Bruxelles, po në metron e Malbekut, pra në metron që ndodhet poshtë Komisionit Europian. Në metron e Malbekut një tjetër shpërthim ka ndodhur në këto momente? Po, më thonë tani, ka 4 minuta që ka ndodhur në metron e Malbekut. Pra Malbek është metroja e cila ndodhet poshtë Komisionit Europian. Pra metroja që kalon poshtë zyrave të Komisionit Europian, ose le themi në një largësi rreth 50 metrë nga këto. Pra në një nga institucionet më të rëndësishme të Brukselit, pra ose më të rëndësishmin le themi. A flitet për viktima aty, çfarë ka ndodhur? Është shpërthim i fuqishëm? Telefononi dhe t'ju sjell të dhënat e tij. Mirë, Fatos, të falenderoj për këtë lidhje të parë, të nderuar të lëshikues, duket se Brukseli